Po është një mjeshtëri madhë fezo në logaritjën e gjerave, jo vetëm politikës, por në lobime. Të regojnë një njëritë mërë si ishtë fuqishëm. Ta Kjeti... ti të nëzore një foto që parë, që ishte me dy... Me këto dy, e, e, ja, i dy. ka. Po, ja, kjo ky. foto. Ky nuk është një ram i sotëm, ky është një ram që duhet këtë qënë kretari bashkis, ose ndoshta dhe kretar opozite, dikume të zvide 2005-2011. Dhe me të në shu ka qenë gjithmonë, për ta lezuar. Rama ka qenë ndryshe. Ram, Rama ka qenë ndryshe. Si? Rama iku nga modeli politikanit strikt, korekt, serios. Rama filloj të bënde gjëra që një politikanit tjetër ishin jashtë standartit. Pra Rama paralaj një epok të tijen që ne nuk në ranë sënë momentin e parë. Rama u bë Ministrë Kulturë dhe shkoj pozoj për revistën e kopertinë, për kopertinë e revistës Klan, në një autobus të shkatruar diku buzë rrugës me një timon, A. një gjë që asnjë tijenë një Ministrë një Kulturë. Njërë mori një spatë. Njërë mori një spatë dhe shkoj të priste vetë një shtyllë që është e eja, kush ishte në të kohë, keshi, nuk po e priste. priste. Pra filloj të bënd dhe gjërë, u vesh me qorape të verdhe. Unë e kam përmëndur momentin e parë, kur erdi në intervistën e parë në emision, drejtori televizionit Edmazi mori shqetsuar se ta ka ardhur tre orë para, dhe kishtë e marrë një hekur dhe i drejton të dritat nga vetja. Do më thënë që ndryqimi i studios të nëzirët atë në pa. Pra Rama nuk ishte një politikan tipik në momentin që, që erdi. Që momentin e parë, ne duhet dhe këshim kuptuar atë që Rama po paralejmëron të përmes gjestëve ti. Asë njëri nga ne nuk e, nuk e, nuk e kuptoj me thënë thën drejten. A i po paralejmëron të një kotëre. Një kotëre e cila... Por edhe këta... Bëhej, bëhej, akoma më e fort kur të përëndon të julli i politikanëve. Edhe doktori, duke si pa dashur, proponon të i përin projekt kaltë mathë, si e ljene e di Ramës. A i e ka marrë dhe është të kanë vendosur në dritare doktorin lartë, në kadinetet, në pëngjere, Edhe, do shta e ka merituar. Berisha po mundohet të rinjë gjallë një eksperiment. Jo, jo, mbetemi, i këmë gjikim tani nga këtu. Ki ka dhen, i ka dhenë, i ka dhenë... Po, do shta meriton Berisha, se këtë ramë, këtë ramë, këtë... Këtë shtratë që ne kemi, e ka ndërtuar sa i pari. Dhe sojë se Berisha ka përgjithsi për rukëtimin e Ramës. Shiko, Ramë është se e digjoj shpeshtë... Po, jo vetëm të kë, Ramës, po të gjithë Ramëve. Dakor, dakor, po kjo është histori shumë e gjatë që njerëzit tonë që e nëzori kjo, e nëzori meta, e nëzori nano është një kombinim, është ajo, ajo e lodra e fëmijës si që unë thash që aja arrin t'i bindi gjithë në i farë mënyre. Do më thëmë, përgjëqësi ka... Qërë është? Jo, jo, të... është përgjëqësi ka uh, nano që soli, t'i e di se si... Foto në më një foton zërme, që e këndi të atë të parën... Skarënësi. Tjedi... Se më bukur se ajo nuk e tregon njeri... Me... Ajo është përtejtë për tejt majtës dhe për tejt djatës. Kjo është për të gjithave këtu e kuptonë. Me një të kuqe dhe me një blu, është për modelit. Dhe, për jo vetëm kaqë, po dhe që i ka martë gjitha, edhe të kuqen e ka ndorë dhe blunë, dhe gjithë shka. Me gjitha të. Do me thënë metaforikisht atë mund të shikosh si duesh, si foto. Duhet, duhet thuash që, se cili që me që Rama ishë një produkt i rasive, nuk ka qenë produkt i rasisë. As është një kombinimi shumë rëthanave. Ti e di që ardhje e parë... 7 prillë 2017, se pas ka bërë këtë foto? Është, është ajo koha dhe kur kërkonte të tepsin dhe timonin vetëm përvejtë. Tepsin për dhe timonin, tani ja i ndilte me të gjitha njërët. Dhe e vazhdoj, ka që bukur këtë punë, fevzi, sa... Dhe nuk e... No, të, tregoj dhe detaj, një, të tregoj një detaj, të tregoj një detaj nga fushat e elektorale 2021, për të kuptuar se sa... Qfar avësie e tregoj. Në filim të fushatës 2021, Basha dhe PD-ja filloi jo, po, po po, të, vrat, njaprat, një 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 të, të Rama, kishte një rritje. Cila, në këtë kohë Basha ngriti çadrin e lirisë. 17, apo po është përpara. Po u mori këto. U po them. Ograt, ai ngriti çadrin në lirisë. Ja pra, më lër të them diçka. Në 2021-shin Rama Basha filloi të kishte një rritje e cila nëse do vazhdonte në ato ritme, mund ta kërcënonte ë uh, situash thua pushtetin e Ramës. Edhe pse unë mendoj që ai nuk e mundte dot, po mund ta kërcënonte. Atëherë Rama doli me një deklaratë që tha unë jam gati të bashkunoj me, me me Lulin po pa saliun dhe pa metën. Sepse tha lulli është quni mirë, me lullin me remdesh, me lullin... Kjo deklarat e ramës, që ditërisht e frenoj komplet ecjen cjenë për para të, të bashës, sepse të bashën nuk didi të ragë... Kështë në situatik i bashat e cjenë për para? Po e cjenë të për para, të momente ishte pak para fushatës, po e cjenë të për para, të shikë nuk e dija e mund të, thash nuk besoj se e mund të, por po e cjenë të për para, besoj, të vind të vështirësi, dhe rama bëri këto, unë nuk e di nëse ishte e tia, po ishte një këshillim nga, nga stafi, Problemi është që Luli ra në basha ra në, në, në kurthin e ti dhe nuk doli të, të, të përgjën e shtronë. Dhe pra to që që unë s'ka mësë një punë me ramën, unë do vazhdoj me gjithë ta që kemi. O, Kjo i dha... Rathë në kurthin e ti. I ra në kurtin e ti dhe i dha ramës një... I dha... I, i qoj një frenim për dëz dhe i dha një lojeci për para ramës. Tani, kalëm të fevzit e opozita. Po. Opozita shqiptare ka mbritur fevzit një gjendje të mirushme, më në temë. Po. Tani, të zëmë se kjoj uaj doli përsi për si për për të të ore, pëse me ndoni që kam britur opozita këtu? Si do t'i të, të përgjishë edhe? Me ndoj që opozita ka përgjishësi e saj. Dhe e kam, e kam bindje këtë gjithë. Përveç përgjishësive të pa të ramës të më? Pa diskutim, po unë po them që opozita ka përgjishësi e saj. Dhe përgjishësia, shiko, rama ka një përgjishësi. Të lejoj, të... Dhe, do më thënë, të garantoj zgjedhjet lirat ndershme po ka zgjedhjet... të nuk të që nuk të karantoj. Pa tjetër, Pas po, nuk po them që Rama direktur okay, ka përgjësin. Okay. Pastaj, në që se Rama përdor njërës të opozitës, o zotëri, për i si njërës dhe që përdore. Dhe edhe kjo është skandalose. Unë po them dhe njërë, opozita duhet kishtë e bërë kontrast me mënyrën si qeverisë Rama. Kontrasti me qeverisën e Ramës nuk ndodhi. Opozita humbi zgjedhjet për herë të tretë basha, dhe u rikonfirmua ri me votët e gjithë opozitës, me preshtim të agron shëjt, që tentoj vetëm të konkuron për përbalë dhe ti e pëtë një lojë dhe ti e di se si yri në zjedhe. Tani, ti akuzon ramën që nuk bënë zjedhe, je d'akord? Apo jo? Ja? Po Por në zjedhe për kretar për dëje, që janë shumë minore me zjedhe të përgjithë, me agronë shëjt, s'kishtë as listën e zjedhësve. Imagino, qëfar mund do dhinë t'i të në zjedhe pa lista zjedhësish? Apo jo? Ja? Po dëj... kontrasti i opozitës me qeverin për treguar që e ndryshet? Mesi, në 2000 se njështë i në kjovë se Rama nuk do ndrynë të me atë ndryshimet e pesje shumë. Pa tjetër, mund të ishe ndryshë. Mund të ishe ndryshë. Mund të ishe ndryshë. Shkojmë prapë në një përgjisi tjetër. Gjithës e si një ndalën, një në dalojnë të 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 dalojnë izoluar dhe nuk ka një plan konkret, duket të fevzi se nuk ka një plan konkret. Berisha po mundohet të rikëthej skenarin e 97-ës, Mbas, njërëve, në basë në gjarëve të në të kur me një grup njerës e shfaret bogëllë, që ju e dini shumë mirë që dilë të tek uh, palati kulturës, në bandë që ishin 20, 50, 100, 200 veta, arritit të rikthejmë pushtetë brënda të të djetës. Në të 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 Problemi është që të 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 Në një dritarët në bedeja të se këta din... Po, qëfar zhidhe tjeder ka për momentin, përveç se dali? dhe t'ju flasë për Se ti thua që i vjen mirë doktorit edhe nga kjo gjendje. Po mund mos i vimi, Ndë e po qëfar zgjidhje tjetër ka për momentin që është. Nuk ka thote. Zgjidhje vetme do ishte të kësha hapur një garë më të plotë brënda pëdës për një drejtu së të pëdës. Unë jo kam thënë këtu në studio ju dhe ju e dini që ka pasur reagimet nda. Unë kam thënë që Berisha të mbedhe i kryetar në deri i partis. Për rësue sa parti në bazën dhe mbërthamën e saj është parti që mbështetë Sëli Berishën dhe e që vinë që nga një menë që dhe në nëndjeta, Ama, ajo parti ka mbetur në nivelin e zhvillimet një mjërën që Nuk ka të rinjë. Nuk ka të rinjë kuptimin as, as njërës politike. Jo, nuk po flasë vetëm për përbërish. Nuk ka as njërës tjerë rëthe rodut, Dhe kjo e bën partin dramatikisht të vështirë për të fituar zjedet. kështu që ajo parti kështë nevojë për një lider të riu, në kam thënë dhe këtu këty, jo më shumë se 20 vjeqë, që të mundohet të ishte si një urë mes brezit vjetër që vjen me themilim në pëdës dhe më rëzim në komunizmet dhe brezit ri cili do qeverisët ndryshe. Shiko, historia me rëdzimin e komunizmi të uli, unë kam, jam dëshka njerëzit manti komunist. Nuk të jepë më në i gjithë madhe. Të rritë, duk thehen do të më në ko, nuk e kuptojnë do të më. Êshtë një, një situatë krejtësisht tjetër. Një, e dyta, e ardhëmja ka emergjenca tjera, cila ti nuk, nuk mund të vazhdojsh më me... me, si me Ö, kemi dy historinë historinë e globit ku njerës cilët kam kontributit e të zakonshme kanë humbur pikrish për këtë, mm -hmm. sepse e ardhëmja ka dominuar në bitë shkuarën ke humi dhe qërqilit në zgjedhje 1925 në basi kështë fituar luft në dytë botërore, dhe ti e di shumirë, a i ishte në, në takim në postdamit kur humbi zgjedhë, dhe ke humi në George, uh, George Herbert Bushit, pra të parit i cili në basë rëdzimit komunizmit në 1899 në humbi zgjedhë në të dyshin Amerikë, dhe fitoi Bill Clinton i cili nuk ishtë as një lidhje me betejnë heroike që Amerike kështë bërë kundur komunizmit. Pra, ti sot duhet të ecësht drejt një strukture uh, po e politike dhe mendore tre, Lartë. Fevzi, që farë me për izolimin e berishës nga spak tani? Në të rezën të një që ka patur vetit si shumë të nësishme, a është kjo një masë të pruar për liderin e berishës? Unë mendoj që është egzageruar. Dhe a është me të e për që me berishën e ndër nuk ka një akuzë konkrete? Jo, unë të gjoja këtu fjalë që do iki meta, po shduket meta, po ratiset meta, unë e kam bindje, se li berisha, i lirë meta, e dirama nuk janë njerës që ikin. Si, si? Nuk janë njerës që ikin. Nuk i pëshien, drej, nuk ikin. Nuk janë dhe as. Po ku do vënë tani? Edhe s kanë dhe kudovën, po edhe nuk janë njërës i qi. Janë njerëz që do bëjmë beteja të aty çti janë. Ndodhi ajo me Arben Ahmetin dhe u duksi po. Tere pse u bkjo? Unë mendoj që është eksagjeruar. Nuk kishtë me më. Ka një qëllim. Un mendoj që s kishte një një as detyrim. As organizë drejtësie, as detyrë. Shikoj, mund ta ndalonin të largohej jashtë shtetit, që dha është kuvizim lirie, po edhe detyrimin e paraqitjes nuk kishim pse të japnin. të hetojnë. Berisha Ne nuk kemi pëse fusim njërës në burg, vazhdimisht dhe për shdo gjë, dhe ndërkohë nesër, ke rastin e tajirit, se mirë tajirit, u gjukua në gjëndit lirë, u njo fajtorë dhe u qua në, në burg. Po të këshë ndenjur tre vjetë në burg, do ishte liruar në salë në gjyqit, apo jo? Edhe mund, mund të ti paguanin dhe të satë dëmshë përblime se Sjere, mund të këshë bërë më shumë. Pra, nuk kepë se ja restonë, se këta nuk Asjere... janë një si nuk besoj që ti sot Berisha ka në i të ndikoj në bihetimin, se dokumentat e qeveritare që Berisha ka qenë kërministri ka sotë Këllë ministrija dhe i e përmeqef.